Vendet e Bashkimit Evropian po përballen me një val gjithnjë në rritje të numrit të azil kërkuesve. Në muajt e parë të vitit 2019, mira njerëz kanë kërkuar azil në vendet e BE-s. Autoriteti Evropian i azilit në raportin e fundit thekson se kërkesat vazhdojnë të rriten dhe shifër rekord mbajnë azil kërkuesit kryesisht nga vendet e Amerikës Latine. Vendin e parë mbajnë azil kërkuesit nga Venezuela dhe shkaku kryesor mbetet kriza politike dhe ekonomia në rënje. Vetëm në 4 muajt e parë të 2019-s, janë regjistruar më shumë se 200.000 kërkesa për azil, krahasuar me 179.000 në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Kolumbianët gjithashtu kanë shënuar një rritje të numrit të kërkesave brenda pak muajsh, duke u rritur me 32% nga 2551 kërkesa të paraqitura vetëm në muajin shkurt. Ndërsa Shqipëria renditet e treta, e më pas vijnë azil kërkuesit nga Siria. Në raportin e fundit theksohet se numri i shqiptarëve, bosnjakëve dhe serbëve që synojnë vendet e tjera të BE-s është në rritje pavarësisht të refuzimit të kërkesave për azil.